Mos me lëmë armë të tyshe. Këna, marëm ko? Dhe mi mroma kejve, po këtë herë një mi mroma pak ma dhe qenë të marë pashish faktin se kison të është edhe nata e parë Ramazanit ose mujna me thonë së fyri i parë në fakt. Kështu që kisha ta që mas pari mi u dëshiru krejve një agjerim sa ma të lejtë dhe pranushëm. Tu këtë qinë si personi që që ndërë natën së qutë është si detyra jam për me përgatit së fyrin gjatë muajt Ramazanit që e bëjmë gjithë qëtë. Po, mas pari që fam një kërku falja pak edhe personin tem përshkak se mu ka shtirë pak. Po, si do qoftë, hajde përshkina me bësë fyrin. Dhe që shpërë shifë në e kam ishte dhe këtë ilem përshkak se sot kam pak ma shumë punë se tjera dhe në kuzhinë. Kena me fillu me desertin që kam e bo për sot, ku kur i pyta që pise që ka pëdojnë me hunger, ata thënë di që kam e të letë, shumë që vendusa me i bo të pudinka, të e marë pasyshe dhe faktin që sot është dita e pare Ramazoni dhe nuk deshtë me të pru me di që kam e të ranë. Pas e soj kam e i bo edhe do pasi gjona dzi që datë kam e i mbush me mishë blumë dhe me disa sene tjera që kam jam të regu pas pa kur t'i bëj dhe kjo është të më thënë ushqimi kryesor për iftar. Përveç asoj kam e bo edhe do sup kam e bo salat, normal të na zakun është bujna edhe po që në të trizën e iftarit, po edhe jam su me bo, po përshkak se nuk mui me thonë se une bëj më mirë se më mjem, ato kam e bo mame, që që une të po filloj me pudinkat. Tash më si krytëm pudinka të shkua për me i bo dhe pati gjona të zi. Kam ju të regu se që ka në doon dhe se qështë do të me i bo. Mas pari, marrë me këto duqe për kavërdisme bashkë me karotën dhe pas asoj ishtuina edhe mishin e blumë dhe të një ashtuina edhe domatën. Pasi që të ashtuina, du më thonë këtu, i ashtuina edhe do sos domatër që është majtë rashë. Pastaj edhe këtë sozin e domatës që është me hosa i tjetre. Gjithashtu këtu i kena edhe paligjonat e zi që i gjatë bukur sa ta njerës i këshirë mua dhe këto stikira që mos me i marë më sysh. Këtu tash kena me i do për gjys dhe kena me i prej si të pat vogla, kena me i onzir, kena me i zbrasa tu dhe kena me i shtu edhe tu në të njere. Dhe pastaj këtë hargjën me thonë, kena me i mush këtu
partizanat e zicila te kina gry dhe kina mi ashtu këtu mrena dhe do sos domatesh me uj dhe pasaj kina mi shti i vur. Normal hala është dita e njëtë, po përshkak se flejta pak, mu më duket komplet si një dit tjetër për momentin. Po për më këthil, thash për pini kofe edhe për ho një keks nga të soj, për atë me keksat që i tregova dhe në video në kalume. Dhe thashtu, të gjithë më bërë dhe gjithimin e video, të kështu që, po që punën e marë, se jo, puna marë më koftë, duket më. Për moment jam të e pia dhe një qaj gjelber për me përfundu ditën e sotme dhe të njëtën ku gjitha shojam të e bua dhe detimin e kësa video. Shë që kalon i bukur dhe shime në për video tjera.